transformimi i Tuzit në një komun në kuptimin e vërtet fjales parashihet si një nga angazhimet e këti koalicioni, prandaj nuk kam se çfarë shtoj më tepër për vetëse mbështetje si vjen nga Tirana për këtë qëndrim të koalicionit aktual në Malin e Zi. Në lidhje me çështjen e dytë, ne kemi marrë një propozim nga ana Malit Zi për tu përfshirë në këtë proces dhe jemi të gatshëm që në kohë të përshtatshme të ulemi dhe të fillojmë diskutimet në mënyrë që kjo çështje të adresohet në përputhje me jo thjesht rregullat e zdredës ndërkombëtare të gjithë pranuara në këtë fushë, por edhe me parimet e fqinësisë mirë.